Italia do të investoj në një kompani lokale të bioteknologjisë për të zhvillua një vaksin kundër Covid-19. Lajmin e bën të ditur zyrtar vendas pasi qeveria i cilsoi rezultatet e fazës së parë të testimit të inkurajuese. Kompania e po e zhvillon vaksinën në bashkëpunim me atë gjermane, Leucocare, dhe atë belge Universals dhe ka njësur bisedimet me bashkimin evropian për furnizimin e blokut me doza në muajnë shtator. Një projekt filestar përfshiu 25 vullnetar të moshave nga 18 në 55 vjeq. As një prej të cilve nuk të efekte ansore në 28 ditët e para pas vaksinimit. Deklaruan studiuesit e institutit Lazaros Palancani në Rom ku u kryen testet. Rëth 92.5% e vullnetarve kishë nivellit të zbuluash me të antitrupave neutralizuas, deklaruan më te i të cilët shtuan se si projekti i testave është planifikuar të përfundoj në verë. Vaksina e kompanis Rejthera bazohet në të njëjtën teknologi të përdorë nga AstraZeneca dhe Johnson Johnson. Grupi deklaroj se synon të prodhojë rëth 100 milion doza në vidë, që mund të ruhen në temperaturat nga 2 në 8 gradë Celsius.